Supposons que l'Albanie, à un moment donné, supposons que Chypria en un moment ait firmé un traité en Antarctique. Jamais assez, on presque pas ici en Albanie. Është një gjë që nuk e themi asnjëherë mjaftueshëm ose thuajse fare këtu në Shqipëri, që në Francë traktati duhet miratuar ose me referendum në 88.5 e kushtetutës franceze, de 3/5 des suffrages. Ose me shumicën e 3/5 të gjithë votave të parlamentit të mbledhur në Kongres, domethënë asamble plus senat. Mirë po, duke pasur parasysh konfigurimin aktual të asamblesë, ku presidenti e ka humbur shumicën absolute dhe një numër i lartë euroskeptikësh janë futur në parlament, a ngjan në refuzimin ndaj antarësimit të Shqipërisë një skenar më i mundshëm se çdo skenar tjetër? Probable que tout autre scénario. Alors, le traité d'adhésion vous faites comme si atëherë, traktati i antarësimit. Ju bëni sikur kalohet direkt nga konferenca ndërqeveritare te traktati i antarësimit. Pra ju imagjinoni sikur traktati kalon në asamble në kompozimin e saj aktual. D'ailleurs, je vous félicite pour votre connaissance impeccable de la Constitution. Me qëra fjala, ju përgëzoj për njohjen e saktë të kushtetutës franceze dhe ratifikimin e traktateve. Besoj janë të paktë ata që e njohin mënyrën se si ratifikohen traktatet në Francë. Alors, c'est vrai que la majorité actuellement c'est une majorité. Është vërtet që majoranca aktuale parlamentare është relative. Mais ce qui est moi ce qui me paraît très très important. Por ajo që mua më duket e jetë rëndësishme është që në procesin që do të fillojë, Shqipëria të mund të bindë tërsinë e qytetarëve europian dhe tërsinë e deputetëve europian për domosdoshmërinë e antarësimit të Shqipërisë dhe për rrjedhoi ratifikimin e traktatit. Se nuk është vetëm Franca kur nevojitet ratifikimi i traktateve. De la justesse de faire adhérer l'Albanie et donc de ratifier le traité d'adhésion. Et ça me paraît très très important. Kjo është shumë e rëndësishme. Ajo që më duket gjithashtu shumë e rëndësishme është që traktati i antarësimit të kuptohet mirë edhe nga deputetët shqiptarë. Sepse të antarësohesh në BE do të thotë të pranosh idenë e një sovraniteti të përbashkët. Dhe mua ky më duket një element rëndësishëm informimi këtu në Shqipëri. Pour moi me paraît important en termes de communication ici en Albanie à l'intérieur. Souvent j'explique que oui, shpesh më ndodh të shpjegoj se po. Parlamenti francez është ai që është në këtë moment. Por a e dim që Parlamenti francez nuk miraton veç se 20% të ligjeve që nuk janë ligje komunitare europiane? 20% de textes de loi qui ne soient pas des textes communautaires. En réalité, tout notre appareil législatif. Në realitet, i gjithë aparati ynë legislativ në masën 80% të tij, dhe kjo është po aq e vërtetë për të gjitha vendet anëtare, vendoset bashkërisht në Bruxelles, ato që quhen direktivat europiane, dhe pastaj transpozohet në të drejtën e brendshme. Et par exemple dans le domaine de l'environnement, c'est quelque chose qui Për shembull, korpusi ligjor për mjedisin është i jashtëzakonshëm. E gjithë puna e bërë nga Bashkimi Evropian për mbrojtjen e mjedisit në tërsinë e vet mendoj se e tej kalon masën e 80% të asaj që ne kemi në të drejtën e brendshme në Francë. En réalité maintenant, on se retrouve avec tani në realitet, gjendemi në një situatë ku nuk kemi mendarje të mirëfillt. C'est ça qui est très compliqué à comprendre, c'est-à-dire que arrive adhérer à l'Union européenne. Dhe kjo është e komplikuar për të kuptuar që të antarësohesh në BE, do të thotë të thuash, po, vendos që ligjet që merren për vendin tim të organizohen bashkërisht në Bruxelles. Me Këshillin e Bashkimit Evropian, Këshillin Evropian, Parlamentin Evropian dhe Parlamenti Evropian që prej traktatit të Lisbonës ka gjithmonë e më shumë funksione bashkëvendimarrje për direktivat. Je me suis permis de I lejova vetes të shoh larg vitet pas të parës konferencë ndërqeveritare për të ngritur një çështje. Des années après la première CIG pour soulever une question est-ce qu'on fera toute cette route pour rien? A nuk do ta kemi bërë gjithë këtë rrugë më kot nëse në fund për arsye subjektive elektoraliste subjektive elektoraliste Shikon, i kujtoj kushtetutën europiane. Ju e dini më mirë se unë punë kolosale që u bë nga ish presidenti francez Valéry Giscard d'Estaing dhe ish kancelari gjerman Helmut Schmidt, l'ancien chancelier Helmut Schmidt, etc. C'était un texte très très ishte një tekst shumë shumë i mirë. Por kushtetuta europiane u refuzua me referendum në Francë dhe Holandë.
pour des questions toute la classe politique. Et gjithë klasa politike franceze tha, votojeni këtë tekst. Është i mirë, është i mirë për ne, është i mirë për Europën, etj, etj. Por elektorati francez, për arsyet politikës brendshme, tha, jo, nuk e duam këtë. Pra, shtroj pyetjen e Shqipërisë duke imagjinuar këtë perspektivë. Je pense qu'on arrivera à trouver des solutions d'ici là et je pense mendoj se do të arrijmë të gjejmë zgjidhje deri atëherë. Por pres shumë nga Shqipëria që të demonstrojë se është një vlerë shtuar për Bashkimin Evropian. Dhe kjo është shumë e rëndësishme. Pra në atë moment do duhet të bëhet një punë e madhe bindëse në Francë, por jo vetëm në Francë. Se ne jemi vetëm një nga vendet anëtare. Janë të gjithë të tjerët. Nous sommes que un des pays membres, enfin il y a tous les autres. Mais regardez, on est Por jeni lokomotiva e Bashkimit Evropian. Ritëm ratifikimit për 10 vëndet që u antarësuan bashkërisht në 2004 dhe për Bulgarin dhe Rumanin në 2007. Pra nuk mendoj se ka vështirësi, aq më shumë që me zhvillimin e udhëtimeve dhe turizmit, veçanërisht të francezve këtu në Shqipëri, njerëzit janë të gëzuar kur vinë. Les gens sont ravis quand ils viennent, je peux vous dire, les Français qui viennent, ils sont ravis, disent. Mund t'ju them se francezët që vinë janë të gëzuar, thonë në rastin më të keq. Ore, po pse nuk janë akoma në Bashkimin Evropian? E thonë vërtet këtë. Por ju takon edhe juve të bëni lojën tuaj. Do me thënë ju e gjitha mbështeten në punën që duhet të bëjnë francezët. Il y a aussi tout un travail de persuasion, de plaidoyer, comme on dit, de la part. Është një punë e tërbinjse, avokatie që duhet bërë nga ana e shqiptarëve. Dhe këtu ndoshta duhet përqendruar e gjithë pjesa në thonjza, propagandë pozitive për Shqipërinë, por edhe që të kemi rezultate pozitive në tërsinë e kapitujve që do të hapen gjatë negociatave. Bon résultat sur l'ensemble des chapitres qui vont être ouverts petit à petit. Je me souviens quand la Croatie est devenue avant. Më kujtohet kur Kroacia u bën antare, më saktë përpara se të bëjë antare në 2013, panelet e mëdha publicitare të metros pariziane u mbushën me afishe gjigande me sloganin Kroacia në be, mes dheu zgjerohet. Çka u evokon të francezëve mes dheu që e njihnin mirë. Mais je suis d'accord avec vous. Jam dakord me ju. Edhe këtu kemi plot problematika të përbashkëta për Mesdheun, veçanërisht për blegtorinë. Vous voyez notamment en matière d'élevage. Ça a l'air de rien, mais ça fait 30 ans. Duket si hiç mos gjë, por janë më shumë se 30 vjet bashkëpunim franko-shqiptar në lëmin e blegtorisë. Në Francë kemi edhe ne një pjesë të vendit jugore, alpine, pranë Pireneve, ku turbejnë të lëvizin bagëtit për verim. Où on a vraiment des questions en commun sur ces sujets-là. Pra kemi shumë të përbashkëta në këto çështje dhe bujqt, më saktë blegtorët francezë dhe ata shqiptar merren vesh shumë mirë me njëri tjetrin, sepse kemi metodologji, aspekte të përbashkëta, nga që jemi mesdhetar dhe nga ky kënd vështrim është i plus për Shqipërinë. Nous sommes méditerranéens et de ce point de vue-là, c'est un atout pour l'Albanie. L'idée du président Macron. Ideja e presidentit Macron për një komunitet politik evropian. A është një mënyrë për të realizuar në praktik që vende që nuk do të jenë antare të Bashkimit Evropian do të jenë një lloj antar, por jo me drejta të barabarta me antarët aktual të Bashkimit Evropian. Une sorte de membre mais pas à droit égaux avec les membres actuels de l'Union Européenne. A është kjo një mënyrë për të menaxhuar këto vende përfshirë Shqipërinë? Ce qui est très très clair dans l'idée de communauté politique. Mendoj se ajo që është shumë e qartë në idenë e komunitetit politik evropian, pikë së pari është se nuk përfaqëson një zëvendësues të zgjerimit. L'élargissement, il est là, il continue, il est sur sa voie. Zgjerimi është aty. Vazhdon rrugën e vet dhe ne dëshirojmë zgjerimin për vendet që e kanë filluar ndërkaq këtë proces. Comment c'est déjà ce processus? Et Dieu sait que l'Albanie a commencé. Dhe një zot e di që Shqipëria e ka filluar. Kemi 10 vjet që ne po japim 140 milion euro në vit nga Komisioni në Shqipëri. Dhe janë goxha. Pra këtë proces do ta vazhdojmë. En même temps, vous vous rendez bien compte que par exemple, par rapport à un pays comme l'Ukraine ou la Moldavie, ju e kuptoni që në raport me vendet si Ukraina dhe Moldavia që sapo morën statusin e vendit kandidat, është e qartë që jemi vite dritë larg sa i takon normave europiane. C'est-à-dire avoir récupéré l'acquis communautaire pour pouvoir adhérer.
Dhe kur them normat europiane, kam fjalën për përshtatjen e korpusit ligjor, acquis communautaire, që mundëson antarësimin. Ndaj në pritjet të qenit antar me të drejta të plota të bashkimit europian, duhet që një sër vendesh të mund të marrin pjesë ndërkaq në një diskutim të përbashkët politik europian, i cili mund të rezultojë plotësisht frytëdhënës për ato vende të përfshira, për të mos u ndier të distancuar. Éloigné, je veux dire, c'est vrai que c'est dommage de se dire que dans le është vërtet mëkat që kur kemi një këshill europian në këto momente, në mes të luftës, çka e modifikon thelbësisht situatën. En pleine guerre, on a une guerre sur le continent. Një luftë në kontinent, një luftë që ishte krejt e pamendueshme, për të cilën askush nga ne nuk ishte mendërisht i përgatitur, sepse jemi rritur me idenë që me bashkimin europian lufta ka marr fund. Voilà, avec l'Union européenne, la guerre c'est fini. Eh bien, e pra këtyre vendeve, duhet u sjellim një përgjigje në rrafshin politik. Por, edhe njëherë, kjo absolutisht nuk zëvendëson procesin e zgjerimit, dhe kjo për mua është shumë shumë e qartë. Pastaj shikoni, ka edhe vende si Zvicra, vend fqinj i Francës, fqinj i Italisë, fqinj i Gjermanisë, por një vend që nuk është antar i Bashkimit Evropian, dhe ajo që ishte habitshme ishte se Zvicra adoptoi sanksionet. E shikoni pra, asgjë nuk i detyronte për sanksionet e ndërmarra nga Bashkimi Evropian. Vous voyez, alors que ils étaient tenus par rien de ce point de vue-là, les sanctions prises par l'Union européenne. Ok, mais voilà, ça aurait été bien qu'on puisse discuter avec eux. Pra do t'ishte mirë të diskutoni me ta. Janë një vend që tipikisht mund të ishte antari i komunitetit politik evropian. De la communauté politique européenne. Donc cette idée de si on peut dire de l'Europe à géométrie variable, pra, kjo ide e Europës me gjeometri variabël, nëse mund ta themi kështu, me dy shpejtësi që evokon komuniteti politik evropian, nuk është një mënyrë për t'i bërë bisht vendeve si Shqipëria? Ah non, non non, pour moi c'est pas une échappatoire. Për mua nuk është për t'i bërë bisht. La Turquie est un pays. Por e dim shumë mirë që Turqia është një vend kandidat në Bashkimin Evropian, por Turqia nuk do të jetë kur antare e Bashkimit Evropian, të paktën jo në gjendjen aktuale të gjërave. Dans l'état actuel des choses. Në gjendjen aktualeve të gjërave, dhe juftoj ta konsultoni edhe me kolegët e ambasadës së Turqisë, turqit vendosën të stopojnë negociatat, të pezullojnë. Ja pra, kjo është situata.